Po, ajo fakt është, po ne fatkeqësisht ne nuk kemi ngjarje tilla se kishim pas ngjarje tilla po me jeta kulturore dhe po ashtu aspekti social ekonomik më shumë shumë më zhvilluar. Fatkeqësisht nuk kemi ngjarje tilla të shpeshta edhe po është vërtet që qyteti është duke vluar po ne prej mëngjesit deri në orët e vona të dhomjes. Edhe normal që kjo ka me kontribu paka shumë me në gjallë edhe bizneset, pos që e dim kanë pas një periud fështirë me pandemin, edhe për shpresojnë që të pak të nësado pak edhe kontributi janë me qenë në këtë aspekt, pra me e zhvillu edhe me rinë gjallë edhe ekonomi në qytetit. Në e dim gjithë që impakti ekonomik i dokufestit me qytetin e Prozrenit është të e timat, pra si mas ullumtimeve që i kemi bo me disa organizatat pavarru në ka dalë që në para tre vjetëve, pra para për më njës, kur ka qenë edicioni e fundit, impakti ekonomik ka qenë ofër 5 milion euro, pra nga gjitha të hyrat që ka nërë të turizve nga organet e ndryshme të bërë.